Mirë se veni në edicionin qëndror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Në minutat vijues jemi bashk me zhvillimet kryesore në vend, rajon e botë. Qeveria e Kosovës pritet që nesër të publikojë raportin për çështjen e hapjes së urës mbi Luminibër, e cila ndan verjun dhe jugun e qytetit të Mitrovicës. Zëvendës Ministri i Infrastrukturës, Hysen Durmishi, tha për Radio Televizionin 21 se raporti publikohet pas pranim dorëzimit të konstatimeve të kompanisë që ka kryer punimet në testimin e saj, ndërkaq nuk bëri të ditur nëse ura do të hapet këtë javë. Përfaqësues të partisë në pushtet, lëvizjes vetëvendosje, vazhdojnë të shprehen kundër dialogimit në Bruksel për hapjen e urës së Ibrit, ndërkaq që opozita kërkon nga qeveria koordinim me faktorin ndërkombëtar. Matjet dhe testimet për qëndrueshmërinë e urës mbi lumin Ibër kanë përfunduar dhe një raport mbi qëndrueshmërinë e saj për qarkullimin e automjeteve pritet të dalë të martën. Zëvendës Ministri i Infrastrukturës Hysen Durmishi nuk i dha holësit për Radio Televizionin 21. Mbi rezultatet e raportit dhe njëkohësisht nuk tregoi nëse ura pritet të hapet gjatë kësaj jave, edhe nëse në raport konstatohet se ura është e gatshme për qarkullimin e automjeteve. Në ditën e publikimit të raportit bëhet një javë prej kur nisën testimet në urën e Ibrit, të cilën qeveria synon ta hapë së shpejti pavarësisht kundërshtimit të bashkësisë ndërkombëtare, që ka kërkuar që për këtë çështje të diskutohet në Bruksel me Serbinë. Por qeveria e Kosovës po e kundërshton që për hapjen e urës së Ibrit të diskutohet me Serbinë. Deputeti i partisë në pushtet vetëvendosje Alban Bajrami tha se nuk lejojnë që presidenti serb Vučić ta përdor urën si figurë shahu për poena politik. Ka 8 vite nëse zgabohem që kur është arrit marveshja për italizimin e urës, e cili nuk ka ndodhur kur, e si duket, për bashkimin Europian është normale të pritet edhe 8 vite tjera për të italizuar një urë e cila është krejt e zakonshme e krejt normale. Tani më, kjo urë nuk mund të trajtohet si gur shohu nga Vučić. Kjo urë mund të trajtohet vetëm në aspektin teknik, i plëtson ose nuk i plëtson kushtet. Por sigur shohu për vendos si penges në ecjen tonë përpara nuk mund të trajtohet nga Vučić dhe nuk do tolerohet nga qeveria kurti. Deputeti i PDK-s Hysen Berisha tha se ura duhet të hapet, por jo pa i bashkërenduar veprimet me SBA-n, BE-n dhe KFOR-in. Së pari duhet të garantoj se ajo kërkesë e drejtë dhe qëllimi i hapjes së urës të jetë pikërisht rrugë aty kohezionit zhvillimor dhe të raporteve ndërtnike, dy pjesë qytetit, njëkohësisht duhet t'i bindë ndërkombëtarët se është e aftë dhe mund t'i merë gjitha masat që atje të mos ketë asnjë eksces, pra kjo mos ketë në shkasi në ekscesi i cili pastaj do të deeskaloj situatën në tema tjera. Deputeti Berisha shpreh shqetësim sa i përket deklaratave të presidentit serb Vučić për çështjen e hapjes së urës së Ibrit, i cili një ditë më parë tha se qeveria e Kosovës pritet të hap urën gjatë kësaj jave. Dhe se i parajgjikon që hapur takimin e kryeministrit me partnerët e kvintit dhe asaj çfarë ju ka thënë, apo pyetjeve shqetësuese që kanë drejtuar në çën nga fillimi i ngritjes së kësaj teme, se cili do të jetë tani veprimi i KFOR-it, a mos rrezikojmë vendosjen e KFOR-it aty dhe kalimin në një rezolutë e cila tashmë në një artikull 14 të kuadrit kushtetues me amendament 14 veçanërisht është tej kaluar. Analisti politik Blerim Coanaj vlerëson se çdo veprim i qeverisë që lidhet me veriun e vendit e që nuk ka koordinim me bashkësinë ndërkombëtare përfundon në proces të dialogut me Serbinë. Është bërë një farë traditë që çdo gjë, çdo hap i pakoordinuar që është ndërmarr deri më tani, është futur pastaj në dialog. Si duket e ka vrejtur këtë edhe kryeministri dhe tani po tenton të gjitha çështjet të më gjatë të i fut në dialog. Nuk e di pse është dashur të vi deri këtu, për shkak se e kemi pas çështjen e dinarit, për shembull, nuk ka qenë temë kur se ka diskutuar askush që të fut në dialog, pastaj u fut në dialog pas veprimeve të njëanshme. Edhe kjo që po ndodh tani mund ta fusin edhe këtë në dialog, mirë po pse na duhet kjo? Pra po pyes ku e çon shtetin e Turqisë. Ndërkohë, gjatë ditës së hënë janë parë punëtorë të cilët kanë gëlqerosur pjesë të urës së Ibrit. Punimet janë kryer edhe në javën e kaluar dhe mjetet e rënda të transportit gjithashtu kanë bërë testimin e qëndrueshmërisë së urës.
Ndërkaq, misioni i NATO-s në Kosovë KFOR ka përsëritur se çdo veprim në lidhje me hapjen e urës mbi lumin i Ibër duhet të merret në kuadër të dialogut në Bruksel. Qëndrimi ynë për këtë çështje ka qenë i qartë, transparent dhe konsistent gjatë gjithë kohës. Çdo vendim në lidhje me hapjen e urës kryesore mbi lumin i Ibër duhet të merret në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, të cilin ne mbështesim plotësisht. Kur nuk do të spekulojmë për ndonjë skenar hipotetik, ka thënë KFOR-i, duke shtuar se ky mision ka prani të përhershme në Ur dhe se vazhdon me patrullime të rregullta në zonat përreth. Organizatat e dala nga lufta kërkojnë nga organet e sigurisë së Kosovës që të dalin me një sqarim nëse listat e veteranëve që Serbia i dërgoi në Interpol është listë zyrtare dhe se prej nga është siguruar ajo. Ndërkohë, u bëhet thirrje se cilit ishte luftëtar që t'i shmangën udhëtimit në për Serbi, në këtë rast edhe në për Maqedoni e Malë të Zi, për shkak se, si që thuhet tashmë, qeverit e reja në këto dy shtete janë të afërta me qeverin serbe, gjë që paraqet rrezik për depërtimin e se cilit ishte luftëtar në Serbi. Të paleqshme e konsideron për ndjekjen e veteranëve të luftës nga Serbia, ushtruesi detyres e kryetarit e organizatës e veteranëve të luftës e ushtrisë lirimtare të Kosovës, Faton Klinaku. Ai thotë se që nga pas lufta u kanë bërë thirrje veteranëve që të mos kalojnë në për Serbi, Maqedonitë e Veriut dhe Malë të Zi. Shtetet që i ndalojnë njerëzit, si që ishte rasti i fundit i ndalimit apo parabërgimit në pjestari të ushtrisë lindzohet Kosovës nga Ferizaj që u paraburgos në Macedonia me pas jadhan 30 ditë paraburgim. E pas ta e lëshuan në arrest shtëpijak dhe vendimi tash është marrë që të mos ekstradohet, po pritet edhe shkolla tjetër. Klinaku u bëri thirrje veteranëve që të bëjnë kujdes, ani pse disave nuk i figuron emri në këto lista. Vazhdimisht Serbia ka bo përditësimin, ka bo edhe aktivizimin kur ju është dashur asoj politikisht, sepse çdo gjë që e bën Serbia e bën vetëm për qëllimet soj politike. Nuk do me thonë që njerëzit që nuk figurojnë në të lista, që nuk jenë të rezikun, për thonë gjithë veteranët e luftës jenë të rezikuar që të kalojnë në për Serbi, po duhet kënë kujdes edhe në për shtetet tjera, qofë Malzi, qofë Macedoni, për shkak se Serbia vazhdimisht po ngrit akuzën dhe i tyre. Kryetari i Shoqatës e Invalidëve të Luftës së UÇK-s në Fushë-Kosov, Gjevdet Qeriqi, thotë se autoritetet vendore duhet të dalin me sqarime lidhur me këto lista. Ai shton se listat e publikuara janë me emër dhe mbiemër të veteranëve, për çka konsideron se paraqet rrezik. Organet e sigurisë në këtë rast, Ministria e Punëve të Brendshme duhet me dalë me një sqarim edhe me dhënë informacion se është kjo listë zyrtare edhe kahkahore. Nëse nuk është zyrtare, kush ka manipuluar me këto lista dhe mohetu do thotë ky rast. Unë këshilla ime është për secilin luftetar që më shmang edhe Serbisë, edhe shtetit të Macedonisë, në këtë rast edhe të Malit të Zi, për arsye se tash e dim kohëve të fundit qeveritë e reja në Malit të Zi dhe në Macedoni janë të afërta me Serbinë. Normalisht rrezikohet jeta tyne, sepse janë publikuar edhe dhonat të atyne luftarëve. Avokati Ardian Bajraktari thot se përfshirja e veteranëve në listë e Interpolit nuk ndodh për herë të parë. E institucionet tona me theks veçantë Ministria e Drejtësisë përmes kanaleve të komunikimit, përmes fushës bashkëpunimit juridik ndërkombëtar duhet të punojnë në dy drejtime e para që edhe në kuadër të mekanizmit të Interpolit, pavarësisht faktit që ne nuk kemi anëtare, mirë po megjithatë kemi raporte komunikimi edhe shteteve, përfshirë dhe shteteve të rajonit, por edhe të tjerave, të bëjtë të qartë që një kërkesat e tila janë të motivuara politikisht nga ona e autoriteteve serbe. Për veteranet e ushtrisë lirimtare të Kosovës, Bajraktari konsideron se është sfidë, teksta shton se po vazhdojnë të paguajnë çmim të lirisë. Shqiptarët e Luginës së Preshevës protestuan sot kundër diskriminimit të vazhdueshëm që po ju bëhet nga qeveria e Serbisë përmes formave të ndryshme. Protesta nën moton për identitet dhe dinitet, e cila u thirr nga Këshilli Kombëtar Shqiptar, nisi me intonimin e himnit kombëtar shqiptar. Një numër i madh i shqiptarëve të Luginës së Preshevës morën pjesë në protestën organizuar në Bujanos nën moton për identitet dhe dinitet. Me thirrje dia nuk nostrifikohet, stop pasivizmit selektiv e kthem adresën, shqiptarët kërkuan daljen e diskriminimit.
Kryetari i Partisë për Veprim Demokratik, njëherë është deputeti vetëm shqiptar në Parlamentin e Serbisë, Shaib Kamberi, tha se bashkëdhëtarët e tij ende janë pakica më e shtypur dhe më e diskriminuar në vend, edhe pse kanë kaluar 22 vjet nga fillimi i betejës politike për integrimin e tyre, si dhe 11 vjet nga hartimi dhe miratimi i planit 7 pikësh. Pse na themi të buftu? Pse protestojmë? Pse shtrojmë kërkesat tona këtu në sheshin Skënderbej, të cilin ne e kemi emëruar ashtu, ndërsa qeveria në Beograd na ka mohuar? Jemi këtu. Jemi këtu sepse qeveria qendrore në Beograd po refuzon të respektojë të drejtat tona, po refuzon të reintegrojë në organe shtetërore në lidhje të drejtë të barabartë, sepse nuk ka një diplomë. Po na pasivizon, po na diskriminon, po na ngushton hapësirën elementare për jetë normale, po refuzon të respektojë tre marrëveshjet e nënshkruara me përfaqësuesin shqiptar të ndërmjetësuara me Beogradin. Edhe bashkëpartiaku i Kamberit, Ragmi Mustafi, tha se protesta e sotme është revolt ndaj Beogradit zyrtar, i cili po vazhdon të diskriminojë shqiptarët e Luginës së Preshevës. Ka pas mesazhe të qarta të cilët janë dërguar edhe për bashkinë ndërkombëtare e posaçërisht sa i përket edhe shtetit të Serbisë. Ajo që është me rëndësi, shqiptarët e Luginës së Preshevës kërkojnë respektimin e marrëveshjeve të cilët janë nënshkruar nga qeveria e Republikës së Serbisë dhe përfaqësuesve legjitim të Luginës së Preshevës, njohjen e diplomave nga Kosova, menjëherë ndërprerjen e pasivizimit të adresave dhe kthimit të adresave të gjithë atyre që janë pasivizuar dhe një mori padrejtisht të cilët janë duke i përjetuar e përballur shqiptarët në Luginë të Preshevës. Numri ka qenë solid i pjesëmarrësve të cilët refuzojnë të nënshtrohen Serbisë, refuzojnë të nënshtrohen diskriminimit të Serbisë. Në protestën e sotme në Bujanoc, Mustafi tha se ka pasur provokime nga njerëz të ndryshëm. Kanë qenë disa incidente shumë të vogla, madje minore, po të cilët nuk e zbehen dhe nuk kanë me zbe edhe protestat e ashme, sepse kërkesat e shqiptarëve janë legjitime, diskriminimi tashmë është i dëshmuar edhe me raportet ndërkombëtare të Washingtonit e Bruxellit, andaj nuk mbetet tjetër përveç që shqiptarët e Luginës së Preshevës të ngrisin zërin për ato çfarë i takon. Protesta e shqiptarëve të Luginës së Preshevës që u mbajt është organizuar nga Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve. Nga kjo protest u tha se në rast se nuk merren parasysh kërkesat e shqiptarëve të Luginës së Preshevës, Këshilli organizativ do të vendosë se si do të vijohet me protestat e radhës. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi ka thënë se qeveria e Kosovës mbështet protestën në Bujanos që është mbajtur sot nga shqiptarët atje për të kërkuar respektim të drejtave të tyre. Përmes një postimi në Facebook, ai ka thënë se qeveria mbetet e angazhuar për të ngritur këto çështje në nivelet më të larta ndërkombëtare dhe të kërkojë përkrahje për të dhënë fund diskriminimit. Kërkesat e tyre për respektimin e marrëveshjeve politike, ndalimin e pasivizimit të adresave, njohjen e diplomave të Kosovës dhe përfshirjen e drejtë në institucionet shtetërore janë plotësisht legjitime dhe të drejta, ka shkruar Bislimi. Ai ka shtuar se zgjidhja e këtyre çështjeve është dëshmi edhe për përkushtimin ndaj demokracisë dhe të drejtat e njeriut, e cila mungon nga fëqinjë i inferior që në vazhdimësi shkel të drejtat e komunitetit shqiptar. Aktivistë të lëvizjes vetëvendosje përmes një aktiviteti para prokurorisë speciale kanë kërkuar drejtësi për rastin Dehari. Lëvizja vetëvendosje ka implikuar AKI-n, Policinë e Kosovës dhe prokurorinë speciale për arrestimin e aktivistëve me akuzën për sulm kundër kuvendit të Kosovës. Sipas tyre, këto akuza janë urdhëruar nga ish presidenti Hashim Thaçi dhe kryeparlamentari Kadri Veseli. Deputet të opozitës kërkuan nga lëvizja vetëvendosje që të hyej heshtjen për zhdukjen e mostrave të Deharit dhe zjarrin në mjekësinë ligjore gjatë qeverisjes Kurti. Aktivistë të lëvizjes vetëvendosje përmes një aksioni simbolik përpara prokurorisë speciale të Kosovës kanë kërkuar drejtësi për rastin Dehari, antar i lëvizjes vetëvendosje. Sami Kurteshi ka fajsuar prokurorinë speciale se po zvarrit qëllimshëm hetimet për rastin Dehari, aktivist i lëvizjes vetëvendosje. Rasti i vrasjes Astrid Deharit është në duar të prokuris tani e 7 vjet e 6 muaj e 17 ditë. Në
duar të prokurorisë si rasti vrasjes, jo si rasti arrestimit. Pas vënesave shumë mujore, prokuria i ka dërgu dokumentet për ekspertizë dhe super ekspertizë në Lozanë, në Institutin për Mjekësi Ligjore të Lozanës. Pas një kohë, ai institut e ka kthy përgjigjen në cilën konstaton se hipoteza për vetvrasje e Astrid Deharit nuk mund të merret parasysh, do të thonë bie. Ata kërkojnë që të bëhet hetimi tërësishëm duke bërë edhe zhvarrosjen e trupit. Prokuria speciale nuk e ka marrë parasysh atë çështje. Kurteshi tha se institucionet e sigurisë përfshirë ato të drejtësisë punuan me urdhër të ish-presidentit Thaçi dhe kryeparlamentarit Kadri Veseli. Ata përmendën edhe disa nga mediat të cilat sipas tij ofruan dezinformata kundër këtij rasti. Ndërkohë në këtë konferencë u përmend edhe ish-kryeprokurori Syl Hoxha, i cili siç u tha më vonë ishte shpërblyer për të bërë prokuror special. Dhe më vonë kandidat në Lidhjen Demokratike të Kosovës për deputet. Në këtë rrafsh ish prokurori Syl Hoxha i kontaktuar nga Radio Televizionin 21 përmes një bisede telefonike, thotë se nuk është hera e parë që lëvizja vetvendosje e etiketon në këtë mënyrë. Ai tha se më nuk i bëjnë përshtypje këto akuza. Ndërkohë, antari kryesisë së PDK-s për Parim Gruda, akuzat dhe konferencën e lëvizjes vetvendosje e ka quajtur të turpshme. Përveç se nuk ka zbardhur rastin Deari lëvizja vetvendosje, për më shumë se 3 vjet në pushtet, janë zhdukur mostrat e Astrid Deharit, e janë kthyer sërisht, është djegur instituti i mjekësisë ligjore, dy herë rresht institut në të cilin mbahen mostrat e Astrid Deharit, dhe për më tepër ka penguar themelimin e komisionit hetimor parlamentar të kërkuar nga Partia Demokratike e Kosovës në dhjetor të vitit kaluar, për me cili do të hetoheshin zhdukja dhe këthimi mostrave të Astrid Deharit dhe pashtu do të hetohej djegja dyherë institutit të mjekësisë ligjore ku këto mostra mbahen. Ndërko, edhe deputetja LDK-s Hikmete Bajrami ua ka kujtuar aktivistëve të lëvizjes vetvendosje, ngjarje që ka ndodhur gjatë kohës sa lëvizja vetvendosje ishte në qeveri. Në konferencën që sapo përfundoi, vetvendosje nuk tha asnjë fjalë për humbjen e mostrave të Astrid Deharit në Institutin e Mjekësisë Ligjore që është nën menaxhimin e Ministrisë së Drejtësisë, asnjë fjalë për djegjen e Institutit të Mjekësisë Ligjore. Për zhdukjen e mostrave të rastit Dehari dhe djegjen e mjekësisë ligjore, Partia Demokratike kishte propozuar komision hetimor parlamentar, propozim ky që nuk kishte kaluar në kuvend. Ndërka që Asociacioni Gazetarëve të Kosovës e ka quajtur të rrezikshme një deklaratë antarit televizjes vetvendosje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Sami Kurteshi, i cili sulmoi mediat gjatë konferencës për media për rastin e vdekjes së aktivistit të kësaj partie Astrid Dehari. Kurteshi ka akuzuar Klan Kosovën, Ekspresin dhe RTK-n për rol, siç ka thënë, negativ dhe dezinformues, sidomos me nxjerrjen e xhirimeve të pa autorizuara sipas tij. Kjo është një deklaratë e papërgjegjshme dhe rrezikshme e Kurteshit që akuzon mediat në lidhje me rrethonat e vdekjes në burg të Deharit, thuhet në reagimin e AGK-s. AGK thot se deklarata të tilla vënë në rrezik sigurinë e gazetarëve të këtyre mediave dhe janë të papranueshme. Kalojmë në një temë tjetër, atë në përhapjen e zjarëve dhe në Kosovë. Agjencia për mbrojtjen e mjedisit ka kërkuar ndihmë nga KFOR-i për të intervenuar në shuarjen e zjarëve që kanë shpërthyer në parkun kombëtar Sharri. Në njoftim thuhet se përfaqësuesit e KFOR-it kanë thënë se janë duke monitoruar gjendjen dhe duke analizuar mundësitë e intervenimit. Gjatë ditës janë parë helikopter të KFOR-it duke monitoruar situatën, ndërkohë në Novak të komunës së Prizrenit nga zjarri fushor u përfshin edhe 3 shtëpi banimi. Gjendja e rënduar nga zjarret pyjore në parkun kombëtar Sharri po vazhdon. Edhe pse me nisjen e rreshjeve të shiut, ditë më parë u tha se zjarri është parandaluar, tashmë ka nisur vatra të reja të zjarrit. Gjendja më e vështirë është në zonën e Oshlakut dhe Prevallës, pasi që vatra e zjarrit është aktive. Sipas Agjencisë për Mbrojtjen e Mjedisit të Kosovës dhe Drejtorisë për Administrim të Parkut Kombëtar, thanë se janë angazhuar mbi 20 zjarrfikës shtesë nga Brigada e Zjarrfikësve në Prizren dhe një ekip i policisë së Kosovës. Siç u tha, zjarri po shkon në drejtim të zonës turistike të Prevallës.
Çuarja e zjarrit dhe parandalimi për hapjes së tij deri më tani ka qenë i pamundur për shkak të konfiguracionit të terrenit, errërave të forta dhe pamundësisë së intervenimit të zjarrfikseve me automjete përkase për çuarjen e zjarreve. Si pasojë zjarri po vazhdon të përhapet edhe më tutje në drejtim të fshatit turistik të Prevallës dhe tashmë ka përfshirë edhe zonën strikte të natyrës Maja e Arnenit. Gjatë ditës, administrues të parkut kombëtar Sharri ka mbajtur takim me përfaqësues të Kforit, nga të cilët tash e sadit është kërkuar intervenimi nga ajri me helikopter. Përfaqësues të Kforit thanë se janë duke monitoruar dhe analizuar mundësinë e intervenimit. Por vendi ka më shumë se një javë që ballafaçohet me vatra të zjarrit. Zjarr pati edhe në fshatra të Istogut dhe në ato të Prizrenit. Ndërkohë, policia e Kosovës ka konfirmuar se të dielën është raportuar për një vatër zjarri në fshatin Novak, në komunën e Prizrenit. Sipas policisë së Kosovës, zjarri që kishte kapluar fushat është përhapur dhe janë djegur edhe tri shtëpi që gjendëshin afër. Të tre shtëpit ishin të pabanuara dhe janë pronë e qytetarve serb-kosovar. Në përgjithësi, ajo lagje është e pabanuar, por në fshat ka disa banor serb dhe shqiptar. Në shuarjen e zjarrit, fillimisht është angazhuar me cisternat e saj një kompani vendore, e cila ka bazën aty afër e më pas edhe zjarrfiksit. Zjarri është arritur që të shuhet. Nga shikimi i parë duket se zjarri ka filluar në shkurre pak më larg shtëpive, por duke marrë parasysh se lagja në përgjithësi e edhe oborët e shtëpive janë të pabanuara. Ka pasur bimësi dhe shkurre të shumta e të thara për shkak të motit. Andaj edhe zjarri është përhap shpejt. Në vendin e ngjarjes kanë dalë hetuesit dhe sipas tyre për momentin nuk ka të dyshuar dhe nuk dihet si dhe ku ka filluar përhapja zjarreve. Sipas njohësve të fushës, shumica zjarreve në Kosovë shkaktohen nga faktori njeri dhe dyshohen të jenë të qëllimshme. Kthehemi me një informacion në lidhje me përhapjen e virusit COVID-19 në vendin tonë. Në klinikën infektive janë hospitalizuar 13 pacientë të prekur nga COVID-19. Dy prej tyre janë në gjendje më të rëndë shëndetësore dhe po trajtohen me oksigenoterapi. Megjithatë, infektologët thonë se nuk ka vend për shqetësime. COVID-19 është ende në mesin ton. Klinika infektive e qendrës kryesore spitalore në vend ka pranuar këto ditë pacient të prekur me koronavirus, 13 prej të cilëve janë duke u trajtuar ende në këtë klinikë. Numri të spitalizuarve në klinikën infektive është gjithsej 13 pacient. Nga pacientët e shtrirë në klinik, dy janë të asistuar me oksigenoterapi. Gjendja e përgjithshme e pacientëve të shtrirë në klinikën infektive momentalisht është stabile. Pacientët janë në mbikëqyrje të vazhdueshme nga stafi i klinikës infektive, ku përveç oksigenoterapisë, ordinohen edhe terapi sipas protokollit, terapi simptomatike dhe terapi tjera shtesë, duke u bazuar edhe në sëmundjet e tjera shoqëruese që mund t'i kenë ata pacient. Sipas infektologut Hamdi Ramadani, nuk ka nevojë për panik, pasi që është natyrën e COVID-19 që të përsëritet her pas here. Megjithatë, ai vlerëson se pandemia COVID-19 nuk e ka efektin e njëjtë siç e kishte vite më parë. Situata epidemiologjike, rastet të cilat janë të konfirmuara në vendin tonë nga Instituti Kombëtar, e tregojnë se sëmundja nuk është dhe nuk mendoj që është natyrë nivelin e pandemisë globale të viteve të kaluara 2020, 2022, 2023 çfarë kemi pas, 2021, 2022, edhe me siguri se nuk do tjetë në ato për masa shqetuose, pasi që juve dini një numër i madh i qytetarisë veç ka rënë në kontakt me këtë virus COVID-19 dhe ka sa do ku do e ka një qenë që imunitet sa do i vogël qoftë. Si pas vlerësimeve të organizatës botërore të shëndetësisë, rreth 14.9 milion njerëz në mbar botën kanë humbur jetën si rezultati drejt për drejt, ose i tërthorti COVID-19 në periudhën midis 1 janar 2020 dhe 31 dhjetor 2021. Çështja e papunësisë vazhdon të komentohet gjerësisht në vendin tonë, derisa qeveria e Kosovës trumbeton për uljen e shkallës së papunësisë
Në Aleancën Kosovare të Bizneseve thonë se vendi po përballet me mungesë të fuqisë punëtore si pasojë e ikjes nga Kosova. Ndërkaq Oda Ekonomike e Kosovës thotë se qeveria duhet të bëjë një strategji për parandalimin e ikjes së punëtorëve sa nuk është pelluar edhe më shumë kjo krizë. Oda Ekonomike e Kosovës e shesh qetësuese ikjen e trimve e cila kërkon nga qeveria e vendit krijimin e një strategjie për parandalimin e kësaj dukurie. Kryetari i Odës Ekonomike, Lulzim Rafuna, konsideron se importimi i fuqisë punëtore nuk është zgjidhje. Është një alarm të cilën ne si Odë Ekonomike kemi ngritë shumë herët, para 3-4 viteve. Se është një gjendje që nuk është e kohëve të fundit, po është duke zgjatë që më shumë se 3 vite. Ne kemi kërku prej qeverisë që ta ketë një strategji si e parandalon shkurjen e trive, në kuptimin se si mund të stimuloj, ose të subvencionoj që ata të hapen një biznis Kosovë, ose të gjeni një mundësi duke rritë dhe paga, duke ofru dhe kushtet tjera, si të mos të arsimi, mjekësia, njërë që ata mos të shofin vetëm si zgjidhje shkurjen jashtë, po të shofin si mundësi që mund të qëndrojnë Kosovë, mund të bëjnë biznis Kosovë dhe mund të kenë kushtet të mira në Kosovë. Dhe e dyta që të shofë mundësin që ata që na kanë shku jashtë, që kanë fillu të prodhojnë jashtë, të sjellën mbrana si në formën e investitorëve, po edhe ata të subvencionojnë, qoftë duke ja mundësu pagesën e tatimit qiratë për shamo për biznesin ku e hapë, qoftë duke ja ofru një hapsirë në qoftë se kemi enda hapsira që mund ta përdor ai i ri ose e re që na kthehet për jashtit. Të dhënat në Aleancën Kosovare të Bizneseve tregojnë se papunësia në vend ka shënuar një rënje të lehtë, ku sipas kryetarit Agim Shahini, kjo rënje erdhi si pasojë e ikjes së fuqisë punëtore, apo dhe mosdëshira e trinjve për të punuar për shkak të kushteve jo të mira. Kosova ende vuan nga papunësia dhe nga papunësia që ndrushme. Prandaj, pavarësisht statistikat që dalin që në Kosovë është papunësia në nivelli më të ulët, nërë 16%, të dhenat reale të disponushme që e ka KB-ja, papunësia është mbi 35%, për arsysë se shumë nga të papunët kanë humbë shpresat për të punësuar dhe ata nuk janë në evidenca askun që janë të papunë. Në anën tjetër, kërkohen punëtorë vazhdimisht. Dhe kjo është diçka në diskreponcë njëna me tjetrën, për arsye se shumë të papunë nuk dojnë të punojnë për arsye të ndryshme. Ndërkohë, sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, vitin e kaluar papunësia ishte 10.9%. Shkalla e papunësisë bazuar në rezultatet e anketës së fuqisë punëtore për vitin 2023 ishte 10.9%. Si pas Aleancës Kosovare të Bizneseve në 3-4 vitet e fundit me dokumentacion të regullt, ka ikur mbi 205.000 qytetarë. Për informacionet më të reja, klikoni në portalin ton rtv21.tv. Mirëmbëjtje.